Partitë në pushtet në Kosovë dhe në Maqedoninë e Veriut, respektivisht Levizia Vetëvendosje dhe Bashkimi Demokratik për Integrim, gjatë kohës së fushatës për zgjedhjet lokale që u mbajtën në muajin nëntor në të dy vendet, gjithnjë kanë premtuar ndërtimin e rrugës Tetov-Prizren. Por rezultati i zgjedhjeve në këto dy qytete që i ndan Malinshar nuk doli ashtu siç prisnin këta dy parti. Levizia Vetëvendosja nuk arriti të fitojë në Prizren, por as Bashkimi Demokratik për Integrim në Tetov. Por ky rezultat a do të ndikojë në realizimin e këtij premtimi mjaft të përfolur, por që ka edhe shumë skepticizëm tek popullata. Pyetëm zyrtarin e lartë të Levizjes Vetëvendosje, Libun Aliu, njëkohësisht ministri i Planifikimit Hapësinor dhe Ambientit në Kosovë. Ai thotë se nuk do të ketë impakt mbi këtë projekt rezultati nga zgjedhjet e fundit lokale, por pranon se Maqedonia e Veriut është një hap përpara me këtë projekt pasi që posedon një studim feasibility. Rruga Prizren Tetov nuk ka të bëjë fare me pushtetin lokal për mendimin tim. Dhe është detyrë që duhet që kemi të dy qeverit që ta realizojnë. Pra, sa më shpejt, sa më mirë. Çka kemi bërë deri tash? Sa po kemi ardhë ne në qeverisje, kemi kontaktu me njerë me drejtorin e rrugve në ashtu, zëvendësministri, unë kam kontaktu direkt spari, zëvendësministri jonë ka vendosë kontaktin me drejtorin e drejtorisë rrugëve në Republikën e Maqedonisë dhe ka dalë që ka madje një studim të vizibilitetit. Pra është bërë studim të vizibilitetit. Ky ka qenë një hap tepër i madh. Pse i deni herë nuk e kishë masku mund të bëhet ajo, por ka qenë kërkesë e vazhdushme. Momentet që ka pas një studim të vizibilitetit, janë dhënë edhe variantat, llojet, tre varianta janë, atëherë, me njëherë, kemi vendosë marveshët me zdyqin, në marveshët me zdyqin e verive është bo memorandumi i cilë është në shku prej dy kryeministrave. Jënë kryu me njëherë dy grupet nga të dyja qeverit, grupet punuse të cilat udhëhiqen nga zëvendësministrat. Zëvendësministri i Ministrisë së Infrastrukturës nga Republika e Kosovës, a zëvendësministri për grupin tonë, a zëvendësministri i transportit në Ministrinë e Republikës së Maqedonisë, janë nga 4 ose 5, 4 antarë, dhe tash jemi në fazën e ndarë, e kemi ndarë buxhetin, dhe në vitin që vjen është vit i fillimit të projektit, hartimit të projektit. Hartimi i projektit ka më parapri prej studimeve të duhura, sepse kemi të bëjmë me zonë të mbrojtën, kemi të bëjmë me park. Pra, nuk do të kjo në base do tjetë vonesa ma e madhe që do të mund të nabojtë. Po për ndryshe, mos harrojmë, tuneli, i cili parashihet, është pjesërisht një pjesë në teritorin e Republikës Kosovës, një pjesë në teritorin e Republikës Maqedonisë së Veriut. Ky ka me qenë një objekt, dhe kjo objekt duhet më bo prej ekipeve të përbashkëta, në base duhet tjetë një kompani e cila e bënë, edhe projektimin, edhe ndërtimin e saj. Dhe gatishmërin nga të dyja qeverit është hasë gatishmëria dhe unë mendoj që vitin që vjenë në veç filloj me këtë qështi. Edhe Ministri i Planifikimit Hapsinor dhe Ambientit në Maqedoninë e Veriut, Naser Nuredini, ndan këtë mendim, duke u shprehur se këtë projekt e realizon pushteti qendror dhe komunat nuk kanë ndikim në të njëjtin. Edhe nga ne nuk ka pikpyetje që se këtë temë bisedojmë gjatë kotash, a para pa normalisht në studimin e valorizimit për parkin kombëtar, që të kesë mundësia tre opcione ndryshme, që të bashkan gjitën të ndërdojt e rruga, si që tha e ndërori kolegë zëtëri ministri Liburën Aliu, kjo është rrugë ndërkomtare dhe nuk është rruga komunale. Të di shtetët i rinë basë kësaj, përëmtimit saj ideologjisë se nesër dhe pas nesër më të qia kjo i lidhen Prizrenin me Tetovën, të cëllon është një qeshqe shumë rëndësishme për afatgjate dhe jo për mandate politikane. Ditë më parë, drejtori i ndërmarrjes publike Ejub Rustemi tha se pas miratimit të projektit ideor, do të dihet se kur do të jetë gati rruga Tetov-Prizren.